Qense Ulpiana ka si përfaqe shumë të madhe. Ka si përfaqe rrëth 120 hektarë. Dhe kudo që të bëhen gërmime, pa dyshim që do të gjendën objekte atraktive me vazhdimësi që nga neoliti, krasë vimësis dhe në mesit. Kur kam qenë unë fillestar, do më thënë dukën vitin 80, kem hullumtu së bashku me 10 kolegë të mi, 10 arkeologë, dhe kemi pas ekipin për 60 punëtorëve. Dhe nga si përfaqa që kem hullumtu atë vetë, kemi konstatu se vetëm brenda mureve të qytit të Ulpianës, dhe më brenda si përfaqës, për 35-35 hektarë, nga duhen 500 vjetë bëhen hullumtime arkeologike sistematike për të zbuluar ndërsi projektin. Dhe më thëmë, fjala është për një vend zbulim shumë të madhë, shumë joshës për trashëgimin tonë arkeologike. Ulpiana, qyteti antikitetit, shtrihet rreth 8 kilometra në jugulinjet Prishtinës. Pa dyshim është njëri ndër qytetet më të mëdha dhe më të rëndësishme të Dardanisë. Përfshin si përfaqe të mëdha prej rreth 120 hektarësh. Përbohet prej tri pjesëve. Përbohet prej qytetit të rrëthuar me mure, i cili përfshin si përfaqet për 35-35 hektarësh. Lindje të Ulpianës, gjenet kastrumi, llogori ushtarak ose qyteti Justinit, ndërsa për rreth saj shtrihen paralaqe. Kërkimet arkeologjike janë ndërmarrë nga viti 1953. Do të thonë fjala është për gërmime sistematike deri në ditët e sotme. Mendoni ndërprerjet e kohë pas kohë. Jan bë gërmime me morën veriore, e cila shtrihet rreth 300 metra larg qytetit të Ulpianës. Jan ndërmarrë gërmime edhe brenda qytetit në portën veriore. Jan ndërmarrë gërmime në qendër të qytetit, sikurse janë ndërmarrë gërmime edhe përreth qytetit, do të thonë janë hulumtu disa varrezë. Joshse për vizitorë, sidomos është porta veriore, memoria veriore, sikur sa dhe qendra qytetit. Në qendër qytetit tash Sevoni, është zbulu bazilika më monumentale e antikitetit, jo vetëm në Kosovë, po edhe në rajon, në Evropën e Juglindore. Fjala është për një bazilikë të madhe, fjala është për një qendër të kishtare të antikitetit. Bazilika përbëhej edhe prej objekteve tjera kishtarë të kultit, si kurse e janë baptisteri, dhe më dhe fjallë është për një pak zimore, ku njerëzit kanë artë pak zonë, sidomos pas krizës që ka goditur për Andorin, pas krizës që ka goditur Dardanin. Dhe më dhe në shekullën e 6, ndërtohet një pak zimore, ku njerëzit pak zonë dhe kalojnë në fejën e krishtarë. Dhe më dhe ata pagan të fundit, që kanë mbetur pa u pagzu, tashti në kohë krize pagzohet.